Kur u bë kryetari i PS-s ka thënë, "Okej, po çarapet e kuqe duhet i ndrrosh. Edhe duhet bësh edhe një jetë mirë familjare", ka thënë. Jo, se kam thënë jetë mirë familjare. E kam thënë duhet martohesh. Po pra, këtë po them. Duhet martohesh. Duhet martohesh. Do të heqësh çarapet e kuqe dhe të martohesh. Atë e kisha unë. Tani, për të martua ai dhe e ka yll jetën familjare. Tani çarapet e kuqe i ka hequr? Me lindën më ka çuditur. Nuk duhet ta them kështu, më ka çuditur. Se me të drejtën, ja kam thënë. Është mbledhur, ë? Si i themi në jug. Ka marrë i gocë tur Tiranëse, po unë në perceptimin tim mendoja se ai do merrte në i gocë me Pirs këtu në isha i të nëruar. Por edhe çorapet e kuqe i ka hequr? Po, çorapet e kuqe i vesh ndonjëherë po për arsye politike. Pse për arsye politike? Sepse të gjithë kujtojnë se ai do t'ju thotë që unë jam çik kështu. Ai vesh sepse e di që do merren me ato. Dhe sa mënyrë të çuditshme ta shikosh Ramën të veshur, dije që nuk e ka se do të tregohet i çuditshëm, por e ka në funksion të një qëllimi të mirëmenduar të perceptimit publik dhe në këtë pikë është ndër më të mirë.